Banorët e shtëpisë kanë patur mundësinë të bëjnë një tatuazh të ri në trupin e tyre. Përmes një zarfi të bardhë të mbërritur në shtëpi, vëllai i madh ka lajmëruar banorët se mund të bëjnë një tatuazh të përjetshëm, dedikuar eksperiencës tyre në këtë format të veçantë televiziv. Romeo ka zgjedhur që në krahun e tij të bëjë një ketrush të nervozuar, i cili i dedikohet Heidit. Kujtojmë që nëna Heidit në mesazhin që nisi përmes Big Love, e quajti atë me përgëdhëli ketrushe, dhe me sa duket Romeo ka preferuar që këtë dedikim ta ketë përjetësuar në trupin e tij, duke treguar kështu dashurinë fort për dashurinë e tij. Aktori Romeo Vesha i ka treguar të dashurës tij Heidi Basit kuptimin e disa prej tatuazheve që ka bërë në trup. Tatuazhi që Heidi i bëri më shumë përshtypje ishte viti 1995 që Romeo kishte bërë në bark. Po këto tatuazh pse ke bërë? E pyeti konkurrentja, ndërsa aktori tregoi se është viti kur ai ka ardhur në jetë, kur bota ndryshoi. Sepse më pëlqen ta bëj në bark vitin e ditëlindjes së parë, se është viti kur ndryshon bota shpirtërisht. Linda unë më pëlqen shumë si numra 1990 dhe 1995 janë numrat e mi, më pëlqen shumë numrat tek thamë te Romeo.